Të fuqishmit nën petkun e pushtetit, edhe pse akuzohen për korrupsion, arrinë që përmes vendimeve të kundërligjshme gjyqësore delirohen përfundimisht. Cilat janë rastet e mëdha të akt akuzave për korrupsion ku gjykatësit kanë shkelur ligjin për të liruar të akuzuarit për korrupsion? Se si janë konstatuar këto vendime gjyqësore si të kundërligjshme nga Gjykata Supreme dhe pse të akuzuarit e liruar për korrupsion besin të paprekshëm për këto akuza, ndiqni episodin e radhës të emisionit Justicia të premte me 18 qershor në Radion Evropa e Lirë, Betimi për Drejtësisi dhe në Radio Televizionin 21 nga ora 22:30.